maj 2025, sektori edukimit ka nisur kursin UEFA Goalkeeper A, i cili është dhe niveli më i lartë i kualifikimit për trajnerët e portierëve. Metodologjia kryesore e kursit është për t'i ofruar trajnerit portierëve kompetencat e duhura për të qenë pjesë proaktive dhe bashkëpunuese dhe shumë integrale e stafit teknik. Workshopi i fundit u realizua para disa ditëve në ambientet e shtëpisë futbollit, ku ishin prezent kursantët e kursit, kryetrajnerët e ekipeve kombëtare të moshave, videoanalistët dhe përgatisët atletik. Kjo për të simuluar ato situata ku ata do të ndodhen në ambientin e klubit, ku i nevojitet një bashkëpunim dhe një ndërveprim proaktiv dhe aplikimin e tyre në fushë. Do të krenohemi, edhe shumë vende të Evropës nuk e kanë akoma këtë kurs A, dhe me këtë rast duhet falenderoj të gjitha ata njerëz që kanë suportuar, trajnerët e portierëve të Tottenhamit, të kombëtarës së Zvicrës, të Interit, drejtorinë teknike të Federatës Shqiptare të Futbollit, stafet e ekipeve kombëtare të moshave, se ka një rritje maksimale të vlerat teorike dhe praktike në ndihmë të tyre, të trajnerëve dhe të stafeve teknike.